Unë gjithë si Skinar, qëndroj në sërtar për gjatë viteve të realizmi socialist dhe sot vjen si një roman. Koburja nga Evropa është një libër i shkruar nga ikona e regjisë dhe skenarit Shqip, Dimitër Anagnosti. Unë si kam bërë film sepse një film i tillë nuk do të pranohesh edhe në kino studio në kohën e realizmit socialist. I ndërtuar mbi një ngjarje të vërtetë në imarën e luftës së dytë botërore, ashtu si edhe në disa filma të tij, epiqendra e Dimitër Anagnostit është gruaja. Në libër ajo quhet Lena, një grua që hidhet në krahët e një ushtari italian, teksa bashorti ndodhe në kurbet. Tërmeti ku përfshihen familjet në krushim merr fund, vetëm atëherë kur vëllai i Lenës e dënon atë me vdekje. Më shumë se me ngjarjen, autori përshkruan shpirtin, dualitetin dhe vedijen e njeriut, e cila gjynjëzohet para pushtetit të instiktit. Gruaja këllin në familje shqiptare këllin nuk ka qenë soliste, ka qenë koriste, këllin të themi figuracion. Koburja nga Evropa është vetëm një nga shumë shkrimet që Anagnosti vendosi ta botoj, por jo ta shndëroj në një film. Filmi kërkon industri që nuk ekziston në Shqipëri. Duhet të argjosh 2-3 vjet të bësh një film tani. 2-3 vjet për motion film janë shumë. Megjithatë, ai do të dëshironte që romani i cili u promovua mes një klubi artistësh të shërbente si skenar për kineastët e rinj.